Udrom, zoti Shala. Më vije kesh për opozitën në Kosovë, e cila është amortizuar nga aktivizmi i PSD-s, dhe kjo ironikisht i ndihmon shumë qeverisë kuti. Këtë desha ta thonë. I ndihmon? Absolutisht. Kjo e PSD-s? Ti po gëzoj që do më thonë. Unë jam gjithmonë i lënë. Dhe po thoni se e kam bënë koordinim? Jo, jas, po thëmë që e kam bënë koordinim. Nuk po thëmë, po ka njëherë kundërshtarve... Pa vendishëm, po e bërë. Pa vendishëm ju përpudhën qëllimet. Pa vendishëm, ka njëherë. Se janë ndimojmë, se përshëmë? E ka amortizu PSD-ja... Kauzën? Jo, jo, jo. E ka amortizu veprimin opozitar. Opozitën e ka qitë jashtë loje. Apo kuptan? Opozita formalisht, opozita formalisht e gjithë me numra, soj ka opozita, qasvejta, soj ka. Ka pa vota hesh, pa vota hesh, e ka amortizu. Po nuk e di aj përkthejet në vota këtyne, nuk e di, si jam aty, sigur të mund të abëjmë një emision tjetër. Aj përkthejet, asë përkthejet së tash. Me kësi opozite e qeveria kurti. Por, kjo për qeveri kurti. Edhe për krenoa shalën është diçka. Se për krenar shale, nëse është për qeverin kurti? Shale, o pa pakalli qeverin s'kurti. Meksio.